Hallakate ka me nis me trajnimin e ri AISMM, në të cilin ka me u mësu për menaxhimin e prezencës online përmes ndihmës së inteligjencës artificiale. Ky trajnim i ri do të ligjërohet nga Valon Canhasi, edhe është trajnim super intenziv, 4 ditë, që mbahet prej orës 6 pasdite deri në ora 9, edhe fillon këtë të hëne, do thot me 9 qershor deri me 12 qershor. Nga ky trajnim, të gjithë ata që e ndjekin do të përfitojnë njohuri se si me menaxhu rrjetet sociale përmes inteligjencës artificiale, po ashtu edhe chat GPT-n të personalizuar për biznesin apo klientët e tyre, apo edhe templates të ndryshme të kalendarit të postimeve, po edhe prompts të personalizuar për ato se çka e kanë si qëllim si biznes, që me shpërnda mandej përmes saj me kriju edhe përmbajtje edhe strategji për rrjetet sociale. Kanë mbetë shumë pak vendet lira në trajnim për shkak të interesimit të madh, prandaj ju ftoj të gjithë ata që dëshirojnë të aplikojnë në këtë trajnim që ta bëjnë sa më parë, sepse trajnimi fillon të hënën.